Bombullat e ajrit që përdoren nga zhytësit janë të ngjashme me ato të zjarfikësve, ndaj luan kapa e një mirë funksionimin e tyre, por edhe rrezikun. Duke folur për Report Televizion, shefi i shoqërisë së zjarreve në shërbimin zjarfikës të Vlorës, tha se ato duhet të kolaudohen së paku një herë në vit nga specialistët. Këto lloj bombra shpërthejnë sepse gjatë përdorimit të gjatë të këtyre bombrave, ato mund të dëmtohen njësoj si bombrat e gazit që mbushen për gatim apo për ngroj, ashtu janë dhe këto për ka funksion tjetër. Dhe në rast se këto përdoren në një kohë të gjatë, mund të dëmtohen apo mund të klipohen nga brenda, atëherë mund të bëhen të rrezikshme për atë që i përdor. Këto lloj bombra duhet kolidohen me aparate të mirëfillta. Për t'i pasur në gjendje pune, duhen dhe t'i kolidoj specialistë dhe dur, jo t'i marrin dhe t'i mbushim dhe t'i përdorim në një kohë të gjatë. Në rastet e shpërthimit aksidental, personat që mbajnë këtë pajisje në shtëpinë nuk kanë shpëtim. Në rastet e shpërthimit e para punës, do marri jetën e atij që e ka ashtu, jashtë masë, rreziku i kësaj është jashtë masë, sepse presioni i kësaj bombe 300 bar dhe sasia e ajrit që ndodhet brenda, imagjinoj 300 bar që ndodhet brenda të bombe, të ndalin në mënyrë të menjëhershme në ambient, shikoj se sa rrezikshme. Duke bërë një krasim, një gomë makine që ka 8 bar dhe në rast se ajo mund të shpërthej mirë jetën e atij personi që mundi të afër, imagjinoj 300 bar që ka një bombë se çfarë rreziku i madh është për këtë person që është afër. I pyetur specifikisht për rastin e Sarandës ku humbi jetën ndërtuesi Armandi Nelaj, zjarfiksi tha se ekspertët duhet të përcaktojnë lëndën shpërthyese, duke mos përjashtuar as bombën e ajrit që mbart rrezikshmëri të lartë. Kjo mund të shpërthej nga keq përdorimi i bombës ose nga përdorimi i kohë të gjatë i kësaj bombe të oksigjenit. Dhe mendoj se duhet të qenë shpërthimi i bombës që mund të ketë marrë jetën. Kur kanë kaluar 4 ditë nga shpërthimi që i mori jetën 52 vjeçarit Armandi Nelaj pranë portit të Sarandës, ende nuk ka dalë akt ekspertiza e shkakut të shpërthimit. Policia ende nuk ka arritur të zbulojë nëse ka qenë aksidental nga bomba e ajrit apo kemi të bëjmë një ngjarje kriminale. Dhe shpërthimi mund të ketë ndodhur si pasojë vendosjes së tritolit.